çfarë është GAG? Global Engineer Girls është një nismë ndërkombëtare që inkurajon vajzat dhe gratë të eksplorojnë karriera në STEM me fokus në inxhinieri. Nëpërmjet përpjekjeve të ndryshme, ajo I hap dyert vajzave dhe grave për një të ardhme të suksesshme dhe të vetmjaftueshme. Kush mund të aplikojë? Të gjitha studentet vajza dhe gra që studiojnë për inxhinieri në universitetet publike në mbar Kosovën. Përveç mbështetjes me bursa, studenteve të inxhinierisë do t'u ofrohet mundësia të rrisin njohuritë të tyre dhe të forcojnë aftësitë nën mentorimin e ekspertëve të fushës dhe përmes programeve të tjera të vlefshme të rjetëzimit. Si të aplikoni? Kandidatët e interesuara për të përfituar nga projekti duhet të vizitojnë faqen kosovo.globalengineergirls.com dhe të plotësojnë formularin online. Përfundoj aplikimin online dhe fitoj një mundësi për të bërë pjesë GAG Kosova, fito përvoj dhe vazhdo karjerën tënde në inxhinieri. Për më shumë informata, na kontaktoni në emailin kosovo@globalengineergirls.com.